Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Lago di Garda, bravo. Po nuk ka ishull, ça ishull ti thua? Ka është liqen, ku di unë çfarë është. Liqeni Veronës. Po pra që është i madh. Verona, që është më Lago di Garda. Aty me i cep, po, aty kam qenë. Po, Nuk është fiksu ishull, ku di unë. Pa ka i kare, o Fatlum, gjuaj i Ferrari, shi motrën tjellë, Fatlum. Po dhe isha atje, me pak fjalë isha 5 orë dhe unë nga Roma, vlla. I them qerosit unë, dil qeros, vjen ai në Romë, i jep lekët qerosit, edhe një bluze kozi, Lakers, që stresi nuk e hiqte në ato kora. Ka qenë një Lakers basketbolli, e mban mend? E mban mend ajo? Po, po. Të pa stresi, Japoni. E verdhë. E verdhë. Ky tipi kishte pru të njëjtën bluzë dhuratë, re, dëgjon? Ça thua? Pa ne po komentote njoni e kanatierja. Me rob që pronari që ka këtu të komentu ky që të ka sjell bluzën e më vdek familja ka jo që komenton kanatierja Lakers. Kanatierja Lakers. Ore e ka dëgju këtë muhabet më para publika, ore, kam. Apo e kanë dëgju, ah, okay, po e kanë dëgju, më fal pra. Po nuk të. Pra një... Po komenton njoni ka dy orë Lakers Lakers, po s'thash gjë, isha tu të Ore mi pruri burri huj, o vlla, dhe lekët dhe dhuratë, o vlla më tha më i rrugës. O Fatlum, po çaj tu bë më vëllai, na lëre atë pash kishën e shanojt më çot. A va Ke problem tha shaje po. Po ja bu ça ta shaj se më gjujti mace bu, ka gjujt 150 euro, ça ta shaje bu. Ça ta shaje ka gjujt tonë ato lekë bu, s'ja vlen. Po mirë, po kjo është ofendim për zotin. Po Fatlum, pash kishën e lashit, po leje vllai, se s'ka lezet bu. Qifsha lekë. Po bro, çaj na të bëu vllai, ne po. Jo, si me të sha nga robt, origjinal. Tamam si me na sha nga robt e bu. Na le vllai në hallet tona vlla, se s'po të bëjmë gjë osho. Pa edhe ti të bëjnë një me një. Po jo, ka sha dhjetë euro. Klube ka gjujt 150. Po zotin deri tani të ka sha 15 herë. Rob ka gjujt 300 euro për kokë familje. Po 15 herë të ka sha, po shkon te Izeta, të shajë i herë. Vlla, gjuajti 300 euro ça ta shaj o burr. Shahet ai. Ne s'po shajmë këta zhyleqe që s'gjuajnë gjë, do shajmë këtë. Mirë i herë, ty, disa herë të ka sha. Po le të shaj, Allah dhe ka. Vazhdon akoma. Allah dhe ka. Nuk ma që vazhdo. E, të sa kam qesh baro, ku ka klepjo. Po vinte njëri, tha. O, Fatlum, rob takon me Sezer, për burrni ta gjushi Luan, rob, për burrni, rob. Vazhdo, Gango. Vazhdo, Gango. Fol mirë tjere. Fol mirë, shejtan. Edhe A është na qive nënën o Fatlum, po na lerë burr. O Fatlum, o të qifsha të tem, se po bëni muhabet ore. Piçke, mo na çani karin na, na prisni muhabetin me këto ropqire dhurata. Me këto ropqire dhurata, po e ka fajin ky, që s'ti qi robt ty. Kupto? Se ti po ja qi robt këtij. Po ka fajin ky që s'ti qi herë robt ty mes live-it, thotë o Fatlum të qifsha robt. Kupto? Ropqir, nuk ke bërë muhabet. 8000 veta këtu do të presim ty ne të bëhesh hiti Fatlumi Fatlumi. Të qifsha robt në gojë. E more vesh. Ropqir, s'paske respekti? Po bo dhe vlla, që na gjukë shuë, po po ikë vlla, se s'ka lezet e shuë. Federat. Na rrujt e kari, do në emër, do në... Po po e sha, po e sha, kur momentin që më zë fytyrën me ato lloj muti, po më sha. Sha po më bën, po më jep 10 euro, të qifsha 10 eurëshin. Bëj më bllok ti më. Qifsha 10 euro. Ka gjujt 500 euro, ça ta bëj bllok më po. A më po ja kam qiro për pjellë 500 se 300 se 1000 ç'është kjo punë? Le no më gëzok, që 300 është kare. Luan, pasha kishë në lashë, ça ta bllokoj? Ça ta bllokoj. Po Luan na karin këtu, të shikojmë vetëm atë. U bllokohet ai, e gjuti Luan. Si bën për Luan jo vlla. Po po, i gjuti 700 euro. A se le no më vlla. Si desh na, Luan tjetër. Po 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 po. Të Fatlumi, si u robt. Hajde, Fatlum, hajde. Bravo. Ju motrën e jo, valla. Për zotin nuk duhet jeni kaq kaq të etur mas lekut si puna e këtij. Për zotin është shembull i keq. Po ça të bëjmë o Kleve me këtë punë ai m'buka. Shembull i keq për zotin, shi si bën. Vari karin po i rri patates ja kam qi rop me gjithë patate. A pikë nëse pif, po, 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 nëse pif. Qia motrën, vlla, ça bëri burri ujë, vlla. O Gango, vazhdo vlla. Fol me këtë patatën. Po sa të copë pasaj gjytë e më vlla. Ka quajtur sa ka që. Presim. Vazhdo Gango muhabetin. Ten, po të maroj kjo, të qifsha robt në gojë dhe ty. Unë të qi rob ty me sekonda tani, o rob qirë. Thjesht do ikësh e pjesë të rob dhe ty. Po të kapi pinjolli, të kap vetë. Ta blejmë vlla, dhuratë vlla, nga shoku. Po ky ky ky. Alex bo, se kam për ta blej një me rob shtëpie. 3.5 në kokë. Sa ore? 350. Ah, për për që. Ah, sa gjatë se the 3500 se i thash. Dhe mirë, Inshallah. po na vash pak se s'ta blej dot, se s'kena ta ka. Ta shumë të burë, ti thonë 3500. 3500, Allah 350, po as atë se se blini Po dot. Kleve, po parfumin e Semit, a e ke? Ti ka vasë na Jo, po. kur të vi Semi po e pres. Ku është Semi? Se ti? Tani o Peqin, si përfundim, do bësh një gjujtje apo jo? Ja do bëjmë bashkë nesër. Ja, vajin s'të Qa që ki? S'ka bo kumarja mua, kozak. Edhe unë kam inon. E, o Kleve, po me Gucci, na ke folë dha. Ja, Po qa është tu bo me Gucci? Gucci mori fund. Si mori fund, dha? Mori fund. Gjyna, dha. E, kërkoj vetë, kozi. Pse? Si që kemi kërku të gjithëve, me kërkoj dhe ai. E qa kujtove ti? Kështu do t'ju shikoj. Po Kleve, neve s'kena pas mësues, Ai neve s'kena gjynaf, pa. o Kleve. Ai gjynaf më vërtet për zotin. Pse? Ma merr pse? Po me doli nuk e peti si djali. Gjynaf për zotin. Djali t'jep ujë mbisht lugës, e. Po, po. Po. Ai djali ta jep ta kthe lugën, kështu ropi thotë sa hap gojën ti t'jep bishtin. Ti pi kështu do të lagi buzët. Djali. Djali mori emër pa i hyri i gjylper në këmbë. Mori emër djali na bëri dhe xheloza. Thoshte kozi mos e fut më se do t'i bjeri fama, ti po e mban gjallë. Aleksi në ana tjetër. Kupton? Qa ke jo? Po. Po, Po drejt. se do ta demaskojmë të nxjerri veten kush është, e do ta lejmë punë vet. Po ta ta dim vëlla kush është, se shumë po na bën përshtypje. Po, ditë mas dite, me mundime, me sakrifice e nxorëm djalin. E nxorëm për zotin e kam nxjerr me veten time. Unë e di se kush është djali. Thjesht unë djalit që jap më shansin të jem afër djalit. Fare më. Ti e nimove më Kleve, edhe kur ishte në burg. Duhet më shikoj me teleskop. Është një teleskop kozi, është ngritur në vitin 89 dhe quhet Hubble. Qa kemi informacione nga universin e sot, i kemi nga ky, është akoma në qarkullime. Shikojnë shkencëtarët yll e shënojnë, ylli Afërdita, po të, ylli Kozak, ylli Peqins, i vejnë emrat ata. Se brethaj. Dhe Gucci kur dali nga burgu, duhet të vejë te Hubble e të më shikojë mu. Nga atje të thotë, oh, ja ku që ka ky dreq. Ja ku që ka, hop, dalu. Kështu që Ai që ngriti tash është Voyager, o vlla. Atë e di ti ça ka ngrit Voyageri, nuk e di unë. Unë them ça teleskopi di unë, ai më thot mu ai e ka Voyager. Budallenj. Morëm vesh jeni të Po avancuar. Zio, ku është Klebi? A ke fol me Zio? Zio si ka dër mes kamzës. Jo, jo, live, live them apo. Po, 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 Thashë çfarë hajde. po më shkojnë mu, po më shkojnë këto për, për thret zia. Po ta marr telefonin. Po le ta marri peqinsi, merre ti veç. Merre peqin. Do të marr.